me të politikanit serb Aleksandar Arsenjevic, që karshi zyrtarve të qeverisë së Kosovës në vizitat që po i bëjnë ata në pjesën veriore të vendit, qoftë në prurime të shtëpive, rrugëve. Ai është po i shihne. Është i parandësueshëm. Secili njeri ka të drejtë vepran. Është i parandësueshëm. I parandësueshëm është ai në aspektin anës së serbëve. Nuk ka një grup njerëzësh për shembull që dhe përkrojnë atë. Që i qëndrojnë brapa. Absolut. Nuk ka ka imunitetin, a i të fuën në më dikujna, a i ka marë për me reklamuar vetë, me bërë diçka, por ka të ka nuk shkojnë këto gjërat. Ne duhet të ullëm i të vëllin, të bisedojmë, edhe për fëqinësit mirë, edhe për bashkëpunim të mirë, edhe për të mirë në gjithë qytetarëve, jo gjërat të tila. A i përngjohen si kur kjo që bo sot, për shembull, me këta aktivistat e... Në këtë pikë ndoshta nuk mund t'i krahasojmë disa politikan të Kosovës me një politikan serb. Aksionet janë të ndryshme. Nëse ke fjalin për aksionin e PSD-s të cilën e patën sot tek Ura Ibret. Dëgjoj, grupet të cilat... Nëse po thot që po tentojnë me ju krahasu, juve edhe Arsenjevicin si forme e aktivizmit qytetare para a qëndrën e dyta e di që është bo temë edhe tjetër ka një deklarimi ju i për arrestimin e Acës edhe menoj që është mirë që të deklaroni prapë. Qërë, mas pare në besoj që agimi ka të pamot që me po krahasime edhe nuk dëgjova që bëni në i krahasim. Do më thonë është nivel që s'merë vesh në anën tjetër aktivizmin qytetar. Jam i sigur kur do një shko pëtë në thire tash në telefon, pëtë shko është aktivizmin qytetar, nuk e di. Po kjo s'është nëjë problem, po më steloj me folja ta që për një me nuk e kuptan. Në anën tjetër kë ka shkun vëtë vendosi, ma si ka fitu vëtë vendosi. Këta nuk e din që është unë edhe pilot aktivista tjere, pilot qytetar kanë qenë vëtë vendosi, ku ka qenë edhe me vogël se PSD. Ku si ka orë në ranë, me nadhirë asë studio televizive, e s'kemi pas njerëz asa ka PSD-sat. Si ka ide në kësaj pune, për e ka lirin me folë. Sa i përket Arsenjevicit, unë nuk e një. Liria, kategorit. Jo, po përdu me dehumanizu krejt, po i thash ato qapata. Për Arsenjevicit, unë nuk e një, por kam vetë ishë 92 viti lindjes. Tani këmë po, unë kam protestu njëtën ti me buhër shumë. Dhe bukur gjatë, gati për i bëjë 20 vjetë, 2 dekada, nuk më ka arrestu, mu më ka arrestu plët herë. Herë ma shumë me drejtë, herë heq pa drejtë, herë për ndjekje, për kur njetë nuk më ka ndonë me më arrestu, asë pushtet i kurtit, asë ata pushtetet tjera për filikaqë. Ne kemi më shu filikaqë edhe në kuvend, dhe jo vetëm. Kuvend keni pas imunitet? Jo, jo, po edhe jashtë kuvendit dhe gjithë ka. Mu arrestu në qytetaj Republikës Kosovës, pse për bënë protest njërë pacësorë dhe mi andalu mi mshu filikaqës, këtu nuk ka lidhje me kur gjithë tjetër përveç me represion dhe shtypje. Përveç